Kjo është qeveria më e keqe që ka ekzistuar prej Maslukës. Për që ka ekzistuar, pse prej pavarësisë të Kosovës, është një qeveri më e keqe. Si është qeverinë Albin Kurtit? Një qeveri që kena mendu shumë, kena pritë shumë për saj, është qeveria më e keqe që ka ekzistuar prej Maslukës. Për që ka ekzistuar, pse prej pavarësisë të Kosovës, është një qeveri më e keqe. Kjo shka ka thonë, këtë dhe më ka rajtë, ka thonë do t'jam kuqezi, ka rajtë, ka thonë do t'përmësoj njerës, ka rajtë, ka thonë do t'nuk do t'ket familiarizm për kundrazi e ka bon. Gjithë shka shka ka thonë se ka mojë fjallën kërkunë vëqë. Dhe nga gjithjeve që do të vinë, mes Bedrihandës, Bedmira, Bedjikut edhe Kërmisë, Bedkuti, kush më ndonë që do t'a në kësë? Unë e një, pak ma shumë Bedrim për tu të mendu për t'kalu men, dhe mon, mendoj që Bedri Hamza është më i qëllu, më i duhur. A ju rrezikohet Albin Kurti të posti nga Bedri Hamza? Po, tash, po mësë kishin qenë këta që nuk din se që është jetojmë na, po mësë kishin qenë mërgëmtarët, po. Mirë po ata mërgëmtarët nuk e din se qëfar jetë e bojmë na, edhe fatkesia këti vendit është që votojnë persona që nuk jetojnë këto, nuk e din gjendjen tonë që është jemi të kemi. Kjo është fatkesia madhe. Albini e ka letë se edhe po sfitoj, shkon të familja vetë jetën në Norvegji, po që është pëduke tash këmë më jetu në Serbi, jo vetë në Norvegji, është i lirë. Pse në Serbi? Pse në Serbi, pse është të imbrojt interesat e ty, nëse në shëfër me verion që ka po vepran. Me verion është ka vepran si mbas interesat Serbis, kjo i shkon për shtatë Serbis, jo neve, ajo që po e bënë verion. Është të punu, ta mam për ta, po për i shkret nuk o ka shë, kur ta shë, dhe tjetë bënë. Unë e kam njoft Albinin edhe gjatë luftës, e kam njoft ma heret, por së kur e kanë përgadit gjatë kohës burgut që me imbrojt interesat e tyre. E kemë personalisht? Po. Në qëfar rrëme? Po, kam qenë pjesë e luftës, ka orë një herë në ka vizitu gjatë luftës. Ka orë të alimë kutë një gjatë luftës? Po. Ku ka orë? Ka orë dhe në mund kujtojnë në Divjak, kemi nejtë, kuj ka qenë me Mavrën, me këtë dritonë Lajqin edhe me këtë bojarën. Për qëfar është një gardë? E bishin një gazetë, një fillem, asa ndaj së kam qenë... A ti taku luftetarë tjerë që nuk janë dhe ose që janë sot gjatë? Si? Qështë po mendon, kam qenë udhëhesë në luftë? Në cilën zonë? E kam qenë komandant një batalion i 2 të rëgjisa liu, pas taj kam qenë edhe pjesë në luftën e koshare së atje, kam drejtu një batalion. Në cilë luftetarë jetë aku ma të rëndësishëm që njohën sot në luftetarë? Fatkesisht këta që nuk e majten atë që e bën luft, po na shpesheri i përmenin vetëm dëshmorë, po këtu nuk janë vështë dëshmorë, ka edhe gjallë që janë si heroj, po janë pak, fatkesisht janë pak. Me që pas në qeni u udhëheqës në luft, si është që është jene Hagës? Kam qenë pjesë e Hagës nuk i janë nej, hinë në internetëm që, kam qenë edhe në Hagë. Qëfar këtë e gërë? Po, hini në internet është një qakim të këllu. A në të regon shkot flutëm? Për qëfar që është të këqenë? Nuk hi, anë e kam qenë si dëshumë, a thejmë ka në të dëshmëtartë, mund me hi me gjithë atje. Sot si që ndronë? Sot jo mirë, mirëna me sport, në Lipjan, i përri një ekipit vojzav, i ndimoj, njerëzit për hatë të temë ndimojnë, shumë mirë dhe mojnë, kam gjithë vetëm, ma shumë me sport, edhe kam një lokal që tje punoj vetë. Kam qenë në Gjermoni, kam pas pasaport Gjermani, kam ndonë, kam marrë në jetu këto. Mirë po, të lufta rrëhet shumë për luftën, për historinë e luftës rrëhet se kanë zirë një leqë të ishë shukët e minë, dhe kanë zirë një leqë për të imbrojt vlerat e luftës. Që është amonë që pjesë e luftës që kam qënë, nuk ka televizion që merë mu me formë, më balafacu me do që i bëdojnë për punin për luftës. Me këtë dëshirën të balafacu? Me qëllën do pjesë ka antarët e shtabit përgjithshëm, ta që ishin luftë koshares, me këta politikanë... Qëfar dëshirën të tuash sot pa? Dëshirën të jetam një dëvërtejrë. A mund e të tuash? Shemë, o dhjenë Kosova e Lira, Jahmet Qeri që rrenë shumë për luftën. Qëfar të? Rrenë. Këtë ndryshon, historinë e luftës. Cila ka qenë e vërteta luftës? E vërteta luftës nuk është dalë ende.